Zašto belki? Başlıyorum sad. Disa detyre me ekuacione me njët panjohur. Pasi që në vitet e mahrashme i skjarum konceptet e musim e vogël përbashkët. Edhe formulat binomiale e kështu më në lënë. Tash në qovë se në një detyre kem rastet e tila kur do të me shpëzu këto metode, këto formule, këto metode, atëherë e kem pasu që ekuacionën mjë këtë edhe njëherë, ekuacionën me një të panjohër. Kur ekuacionët me një të panjohër janë në formë racionale, pra formë thyrsës, e para që ka të të me bo, do të me tentu mi eliminu, dhe më honë, këto emrus 15, 5 edhe 3. Qysh eliminohen këto? Këto eliminohen në që se të dy anë të barazimit, të dy anë të barazimit, e shumëzën me emrusin ma të vogël të përbashkët. Emrusin ma të vogël përbashkët për kënd? Për 15, për 5, edhe për 3. Mas pari e gjojmë qysh gjindet emrusin ma të vogël për 15, 5 edhe 3. 5 edhe 3 jënë, kemë dhomë, numra thjesht. Vetëm 15 e shalojmë, e shkujmë pasi është numri përbërë, si shumëzim të dy numrave, ose 3 së më valë si sa është, tash 15 e pjestën me 3, është 5, e pjestën me 5, është 1, 15, pra është 3 herë 5. 3 edhe 5, është 3, 5. Kur dojmë e caktu e mrusin ma të vogël të përbashkët, në që se 3 ishë qëmë 3 për përsejtë këtu në 4, atëherë e shënëm një 3, herë, 5 e shënën 5, pra 3 herë 5 është 15. Po të keshë edhe në numër tjetër, 2, 3, 5, edhe pse aj numër nuk është në të gjitha numërat, mirët, e mu si me vogël përbashkët, mirët. Pra, kjo është procesi gjetjes dhe mon e mu si përbashkët. Pra, e mu si përbashkët për 3, për 15, për 5 edhe për 3, është 15. Pra, këtu vetëm e shenojmë. Ta është herë 15, zakonisht është mirë, kur të zhjithë në detyre, kjo është, po thëjmë, fleta kërësore, me një anë me bo logaritjet anësore, dhe më honë e gjënë e mëse e përbashkët dikun, edhe tani vetëm e zanë në nësam këtu në detyre. Pra e shumëzoj me 15, kur ta shumëzojsh me 15, 15 herë, kjo është një shprejhe, pra shumë 14, x minus 1, thuje për 15. Pishenujmë kështu për me mujtë, të më halë në zansat me për cilë, se tani ma vonë nuk ka nevoj me pjesu, se kryesur e vetëm këta e pjestan me këta, këta e pjestan me këta, këta e pjestan me këta, po pishenujmë kërë njëherë pësa për me mujtë me për cilë 15 herë 2x minus 3, thuje për 5. Një numër e vullu, fort e vogël i nëzansar, e gabojnë, shpesh këtash këto, kur është kjo shumëzim, e bëjnë vetëm qështu. 15 herë 2x, do më honë, këto nuk është t'in klapa. Në që se nuk është t'in klapa, kjo është gabin. Pse? Se 15 e shumëzon edhe të parin, edhe dytin. Në që se kështë qenë që ne i shumëzim, atër s'ka pas problem. A më pasi është minus, këtër do të mështin klapa. Edhe barazoj, 15 herë 3x minus 4 thyje për 3. Tashtë, kur i kemi skjeru zgjerimet dhe thjeshtimin e thysë, a kemë thonë një thysë mund të shumëzot ose të pjestuhet me një numër, në që se shumëzot dhe pjestuhet, a njësë zgjerimet.
prat, ket, q, që 4 me x minus 1, i vjen sukur e kemë shumëzu me 15 e kemë 5 me 15, pra këtu, qka janë numërus edhe nëmërus, mund më thjeshtu. Edhe këtu pitë parit jetë 14x minus 1. Pse je kompi klapër? Se ashtu këtu të ashtu je kjo, për para ka plusin, jetë e njëtë ashpërije. 15 herë ditë që ka thyje për 5, kjo jenë, që e me thonë, operacioni shumëzimit edhe pjestimit jenë të baraz vleshën, do më honë, ndesh e shumëzon, ndesh e pjeston për parë, nuk ka problem. Ta është mujme bo plus, 15 së pari, që 15 e pjeston me 5, 15 me pjestu me 5, po thujmë është 3, herë, tash e shënën që ka me 2x minus 3. Edhe njëherë, 15 e pjestën me 3, është 5 herë 3x minus 4. Vazhdoj, e kim 14x minus 1, kur e kim një numër, edhe një shprej, numër e sëpare shënën temin e por, tani dytje. Duke i pa shumëzu edhe parashenjat, po pasi është plus këtu parashenjat mjese, vetëm shumëzuhet. 3 herë 2 është 6x. Plus herë minus është minus 3 herë 3 është 9. Është barazime. 3, 5 herë 3 është 15x. 5 herë 4 është minus 20. Para se mi ekuacionet me të një pa njohrat i lojnë me njohën, njohrat me njohën, para se mi qitë ato nënën e djallës nëse të mojtë, i krymë operacionet, 14x plus 6x. Kjo është operacionim ledhës. Këtu e kem x, këtu e kem x. Kër është prija x, x, dhe më honë, kuptim është, dhe më honë, njëtë njëtë. X i më më konë, qka do nuk është më rëndësi, a në zamës, a më konë karrik, a di shka tjetër, dhe më konë kryesurve është, koncept është i njëjtë. Pra, 14x plus 6x, bujnë qka? 20x. Minus 1, minus 9. Minus 1, minus 9, kemë thotë, është operacion i mbledhjes. Operacion i mbledhjes, të operacion i mbledhjes, numrat me shenja të njëjta, mblidhin, parashenja jetë e njëtë. Pra parashenja të njëtë, 1 plus 9 është 10. Kjo është operacion i mblidhjes. Pra kemë minus 10 e barabart me 15x minus 20. Kur kemë njuhur edhe të pa njuhur me një unë ose me nënën tjetër, regula është zakonisht normal, është që të pa njuhërët i qëtë nënën e majtë, njuhërët i qëtë nënën e djetë. Pra, e pa njuhërën e x-at i lojnë nënën e majtë, pra edhe që 15x-in e qëtë në këtonë. Pasi që 15x është plus, i thujmë minus 15x. Pra, këtë që kështë prejhe, 20x minus 10, i shtuot edhe një minus 15x. Edhe kjo, 15x minus 20 i jeket një 15x. Tash 15x minus 15x eliminohet edhe 20x minus 15x është 5x. Minus 10 është e barabartë, tu ka metë vetëm minus 20. Tash të njuhurën let, e qesim në nënën e djath, pasi është të 5x-it ju ka jek minus let, ja shtojmë plus let, pra kem 5x-i është e barabart me minus 20, minus 20 plus let, pra 5x-i është e barabart me
Minus nizat plus lijet, numrat me parashenja të ndryshme. Parashenja jet e numrit mat maj, numrat zbritën. Pe mat mollet i këtë maj ugli, pra minus, e kem nizat, minus lijet, është lijet. Ta që kem 5x-i është e barabart me minus lijet, putojmë me gjitha vetëm një x, e pjestojmë me 5, edhe del x-i është e barabart me minus 10 këthyre për 5, x-i është e barabart me minus 2. Kjo është mënyra e zgjedhës ekuacionet me një planjohur, në qovëse, ka ekuacioni është edhe në formë të thysës. Tashtë, preferujmë edhe një detyrë me zgjedhë, në qovëse, ekuacioni me një të panjumë është donë në formë tjetër, që në shekim parë duke që nuk është ekuacion me një të panjumë, për në fund i klasët, i shkollës parë, për kryesore, në fund, që e për shabë dhe kem x minus 2 në 4 orë, është e barabart me x herë x plus 2 minus 2. Ta provojmë. Kjo është forma binomiale, forma e dytë. Forma e dytë binomiale, për vetëm për një skalim, është a minus b në 4 orë, është e barabart me a në 4 orë, minus 2 fishi i të parit herë i dyti, plus i dyti në 4 orë. Pra, e kemë, x-i në 4 orë, minus 2 fishi i të parit është x, herë i dyti është 2, plus i dyti në 4 orë. Këta i shumëzojmë drejt, x herë x, tash, dalohet si nata me ditë, kure ki x, herë x, edhe x plus x. Një pjesë e mirë e nxonësat i bojnë këto gabime. Kur ki shumëzem x herë x, nuk jetë x. X herë x është x fuqit 1 plus 1 është 2. X plus x nuk ka mundësi mundru natyra x-i se jetë umlerë. X plus x mund më konë 2x, mund më konë 3x, më vasje shpejnë, vasje, po kjo është esenca të operacionin mbledhjes jetë një, 3 karlika plus 5 karlika jetë, a 5 karlika. A kure ki operacion shumë zimit, A herë B, gjatësi herë gjatësi, a e bëhë të një si përfaqe. X herë X është X në 4 orë, plus 2X, X herë 2, X2 ose 2X është barazën minus 2. Tashtë, e kemë, X në 4 orë, minus 2 herë 2 është 4x, plus 4 është e barabart me x në 4 orë, plus 2x minus 2. Në qofse, një shprejhje, një term, është si në anën e majtë, si në anën e djathë, ata lirisht mund më jekë. Pse? Se pëthojmë, si onës majës, si onës djath, ja jekëm që shpeje, minus x në 4 orë. Pra, x 4 orë minus x 4 orë është 0, x 4 orë minus x 4 orë është 0, pra jetë, minus 4x plus 4 është e barabart me 2x minus 2. Tashtë, regula është zakonisht x-at rrinë në nënën e majtë. Po ndonjëherë, mund lirisht me ndru venë, do mund x-at me qitë nënën e djath, të njohrat në nënën e majtë, sepse shifër përsa më këtu, kjo është plus, kjo tash është minus, kur dhe në nënën tjetë bëhë plus, do mund këtu i kemë 2x në plus 4x, ose e qëtë që 2x-i në këto, do të bëhët minus 6x, po të një do të me shumëzu me minus 1, po bojmë që farë procedurën pak më të gjatë, për sërë problem. Për që se nënën e majtë.
2x'i açılanlarına diyen eşyesi olan var. Peki, minus 2x. Elata şekil. Minus 4x, minus 2x, aşt minus 4x, plus 4. Kötü yeter, evet, bu şu oldu. Eki, 2x, minus 2x, aşt 0, yet minus 2. Ta şekil, çıt minus 4 şimdi. Minus 4 şimdi, eşyesi olan yeter, minus 4, elata kim? Minus 4x, 4 minus 4 aşt 0, çınan hiç, elata minus 2, minus 4 aşt minus 4. E şumuzdan min minus ne? Pse şumuzdan min minus ne? Nçom se oşt şpreja ka x-i minus, dot me şumuzdan min minus, sepse neve na vrym x-i e jo minus x-i. Pra ku şumuzdan minus herë minus, oşt plus 6 x oşt barazi me 6, pasi që x-i e şumuzdan me 6, e pjeston me 6, edhe x-i oşt 6 dy për 6, oşt 1. Këtu janë dy forma prej zgjedhja, do më thonë, ekuacione me njëtë panjohet, në qofë se janë dhonë dy format ndryshme. Ju falem dhe për vëmendjen, shifëmi në skenjim e tjera. Kalonim mirë.